5 nëntori është dita kur im zot Vincenz Prenushi dhe 37 shokët e tij u shpallën të lumë nga Vatikani 3 vite më parë. Pas 3 vitesh në katedralen Shënshnjefni, arqipeshbi i Shkodrës Monsinjor Angelo Masafra kremtoi meshën e shejtë në përkujtim të kësaj date të rëndësishme të 38 martirëve. Gjatë predikimit të tij, arqipeshbi Masafra tha se martirët u angazhuan në rritjen e kulturës si një mundësi për të luftuar varfërinë. Arqipeshbi foli edhe për angazhimin politik, duke thënë se shpeshherë ngatërrohet me partitë politike, kur në fakt termi politik për martirët kishte në kuptim dashurin për qytetin dhe jo atë që ndodh sot me politikanët që mendojnë për vetë veten. Por çfarë mund të themi për shkollat, e de ato ishin raste për të luftuar pagjien dhe për të njohur Zotin. Mos të duket diçka ditësore, pasi forma e parë për të luftuar varfërinë e një populli është angazhimi për të rritur nivelin e tij kulturor. Për të sunduar një popull mjaftonë të mbash atë në padije. E dini mjaftë mire, se sa shumë janë angazhuar martirët tanë në aspektin kulturor, në fund aspekt angazhimi politik. Shpeshë të dashur nga të rohet me përfshirje në një partit të caktuar politike, por kuptimi fillestar i termit politik është dashuri për qytetin, për gjërat publike. Krejtë kundër taj asaj që zakonisht bëhet kur personi mendonë vetën për vetën dhe jo për të mirën e përbashkët. Dhe t'i njofi martiretan, dhe t'i lexoj jetën e tyre, dhe t'u atregoj ato të tjerë, dhe t'i marrim si shembë jetë, dhe t'i lusim çdo ditë. Arqipeshbi Masafra tregon se si martirët edhe paravrasjes së tyre nga regjimi komunist inkurajonin veten dhe të tjerët, ndërsa thotë se në thelb kishin faljen edhe për persekutorët e tyre. Martirët nuk kanë qëndruar të mbyllur brenda kishëve të tyre, por e kanë jetuar botën dhe kohën e tyre si protagonistë, duke bërë histori, duke bërë zëri i të varfërve pranë institucioneve të ndryshme. Ti shohësh në çaste fundit të jetës të së tyre, duke inkurajuar vetën dhe shokët e tyre në të burgut dhe të martirizimit, është një mësim i shkëlqyesh në shprese. Me lejoni të kujtoj rastin e atë Gjoni Fausti, cili thoshte gjithmonë të burgosurve edhe para pushkatimit, tha, mos kemi frikë, jemi në duar të sigurt të Zotit. Duke falur me dashëri, ata që po i vristin, po falja, një akt i vështirë për të praktikuar. Por te për unë gjillorë, që nga bëhet të ngjashëm me hyrë, i cili mund të falë mëkatën. Shpallja të lumë e 38 martirëve 3 vite më parë në një mesh solemne në katedralin Shënshnjefni është një prej ngjarjeve më të rëndësishme për kishën katolike shqiptare.